Ebrahim Raisi u zgjodh president i Iranit në qershorin e 2021-shit. Mullah i njohur e ish kreu gjyqësori që zbaton ligjin islamik, shëriatin. Raisi ka një imazh të tmerrshëm ndërkombëtar. Si një prokuror publik, i ri ishte ndër 4 anëtarët e komisionit të vdekjes të vitit 1998, i cili pa gjyq vendosi ekzekutimin e të paktën 3.000 personave, por disa vlerësojnë 30.000 të burgosur politik. Në Iran, ku pa dyshim askush nuk ndron të qortoj për atë masakër, gjërat nuk janë më mirë. Raisi ishte kandiduar për president në vitin 2017, duke ndërtuar imazhin e një gjyqtari antikorrupsion. Më pas, ai u gjend përballë Hasan Rauhanit, pasardhës i tij, i mbështetur nga i gjithë freksioni reformist. Në një debat televiziv në atë kohë, Rauhani heshti rivalin e tij duke thënë se iranianët nuk do të pranojnë ata që kanë varur dhe burgosur njerëz për 38 vitet e fundit. Raisi kishte mbështetjen e të gjithë grupit konservator dhe mbi të gjitha të liderit suprem Ali Khamenei me anën e tij, i lindur me 14 dhjetor 1960, qytet i shenjtë Shit në Iranin verior, verilindor, në një familje fetare, Raisi humbi babain e tij në moshën 5 vjeçare. Pas studimeve fetare, ai mori një diplomë në të drejtën islame në Universitetin Motahari në Teheran dhe para se të merrte presidencën, ai punoi si prokuror i martuar me vajzën e udhëhesit të myftiut të Mashhad, Imam Raisit. Raisi konsiderohet një politikan i papajtueshëm nga analistët, të cilët e shohin atë si të favorizuar për të pasuar liderin suprem Ayatollah Ali Khamenei. Në 2022-shin, gjatë presidencës së tij, një val protesta shpërfshiu Iranin për shkak të vdekjes të res Mahsa Amini, e vrarë sepse ajo nuk e mbante siç duhet të Shamin, të cilës Raisi ju përgjigj me një shtrëngim të mëtejshëm të rendit publik me një vdekje dhe masa për dënimin me vdekje.